السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. आज जिन Sahabi që do të përmend sot quhet Hazrat Abu Huzaifa bin Utba. Titulli I tij ishte Abu Huzaifa, ndërsa për emrin e tij thuhet që ishte Hushaim ose Hashim ose Qais Hisl ose edhe Miqsam. Nana e tij ishte Umme Safwan, edhe që quhe Fatuma binti Safwan. A ishte një njeri shtat lartë, shumë I pashëm, dhe e pranoi Islamin përpara se I dërguri Allahut sallallahu alaihi wasallam të hynte në Dari Arqam. Pra, ishte ndër muslimanët e parë. Duke përmendur këtë, Hazrat Mirza Bashir Ahmed Sahibi shkruan që Abu Huzaifa bin Utba vinte nga Beni Umayya. Babai I tij ishte Utba bin Rabia, I cili ishte njëri prej krerëve të Qurayshit. Abu Huzaifa ra dëshmor në betejën Yamama që u zhvillua në kohën e Hazrat Ebu Bekrit kundër Muselma Kazabit. Hazrat Abu Huzaifa mërgoi në Abisini në të dyja hijretet dhe bashkë me bashorten Hazrat Sahla bin Suhail. Në lidhje me mërgimin drejt Abisinis kemi përmendur edhe më herët se si u bë, përse u bë, edhe këtu shkurtimisht do të përmend. Hazrat Mirza Bashir Ahmed Sahab në historinë e tij ka përmbledhur nga historianë të ndryshëm që kanë shkruar rreth këtij mërgimi. Dhe unë do të paraqes këtu një përmbledhje të asaj përmbledhje. Ai shkruan që kur muslimanët po përballeshin me sfilitjet nga më të rënda, Kurejshet po përparonin në çdo drejtim për të persekutuar muslimanët dhe kalonin çdo kufi. Atëherë I dërguri Allahut sallallahu alaihi wasallam u dha leje muslimanëve që të mërgonin drejt Abisinis, duke thënë që në Abisini mbreti është I drejtë dhe njerëzit që janë në sundimin e tij janë në paqe. Në atë kohë Abisinia ishte një shteti konsoliduar I të krishterëve dhe mbreti quhe Negusi. Arabët kishin lidhje tregtare me Abisinin
dhe negusi I asaj kohe në kohën kur u bë ky mërgim quhe As'ama, I cili ishte një mbret I drejt, I mençur dhe I fuqishëm. Sidoqoftë, kur muslimanët ishin në një kohë shumë të vështirë, I dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam tha se kushdo që ka mundësi le të mërgojë drejt Abisinisë. Me këtë urdhër të profetit sallallahu alaihi wasallam, në muajin Rajab të vitit 5 pas profetësisë, 11 burra dhe 4 gra mërguan drejt Abisinisë. Më të shtuarit prej tyre janë Hazrat Usman bin Affan dhe bashortja e tij që është vajza e profetit sallallahu alaihi wasallam, Hazrat Ruqayya, pastaj Abdurrahman bin Auf dhe Zubair bin al-Awwam, Abu Huzaifa bin Utba, të cilin po e përmendim sot, Usman bin Maz'un, Mus'ab bin Umair, Abu Salma bin Abdul Asad dhe bashortja zauja Ummi Salma. Hazrat Mirza Bashir Sahibi thotë që është e çuditshme që ndër këta mërgjimtarët e parë, shumica ishin ata që u përkisnin fiseve të fuqishme të Kurejshit dhe të dobtit ishin shumë më pak. Kjo tregon dy gjëra. Së pari, që edhe muslimanët që u përkisnin krerë fiseve të fuqishme nuk kishin shpëtuar nga mizoritë e Mekasve. Dhe së dyti, muslimanët e dobët, siç ishin sklever e tjerë, ishin aq shumë të shtypur sa që as nuk kishin fuqi të mërgonin. Kur këta muhaxhir mërguan, pra udhëtuan drejt jugut dhe mbritën në Shoaiba, I cili ishte porti detar I Arabisë, Zoti I rregulloi që një anije që do të shkonte në Abisini ishte gati për të nisur. Kështu që ata me njëherë hipën në anije dhe mbritën në Habsha. Aty ata patën një jetë të paqes dhe shpëtuan nga mizoritë e Kurejshve, por siç disa historian kanë treguar që nuk kishin shumë kohë që kishin shkuar këta muhaxhir në Habsha, në Abisini pra, erdhi një lajm I rrem që gjithë Kurejshët e pranuan Islamin dhe gjithë Mekka ishte bërë muslimane dhe tashmë ka paqe aty. Dhe duke dëgjuar këtë, shumica e muhaxhirëve pa menduar morën rrugën e kthimit. Në lidhje me këtë lajmin e rrem, Hazrat Mirza Bashir Ahmed Sahibi hodhi dritë edhe mbi një fakt tjetër se si u bë kjo. Pra, ai thotë që padyshim që ky lajm ishte I rrem dhe ishte pa bazë. Edhe ishte vetëm ndoshta Kurejshët vetë kishin përhapur për t'i tërhequr muhaxhirët. Por ne nëse thellohemi na duket edhe një fakt tjetër. Dhe është ajo ngjarje që lidhet me këtë fakt që përmendet edhe në Buhari dhe në hadithe të tjera, që një herë I dërguari I Allahut sallallahu alaihi wasallam në oborin e Kabes recitoi surën An-Najm. Aty ishin plot musliman, Kurejsh edhe shumë të tjerë. Kur I dërguari I Allahut sallallahu alaihi wasallam e përfundoi surën, ai bëri sejdë në surën An-Najm. Dhe me të rënë në sejdë të profetit sallallahu alaihi wasallam, gjithë të pranishmit ranë në sejdë. Nuk dim arsyen pse mohuesit ranë në sejdë, por hadithi tregon që kur I dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam recitoi me një zë të fuqishëm ajetet e surës An-Najm dhe ajetet të cilat në veçanti përmendin madhështinë e Zotit me një elokuencë shumë të lartë, edhe aty përmenden mirësitë e Zotit
madhështia e tij dhe i tërhiqet dhe ajo sure i tërheq vërejtje Kurejshve që nëse nuk do të heqin dorë nga prapësitë e tyre, ata do të posonin të njëjtën gjë që kanë pasur popujt e mëparshëm dhe më pas u bë thirrje që ejani të bijem në sejdë përpara Zotit. Dhe duke përfunduar këtë sure, profeti sallallahu alaihi wasallam dhe gjithë muslimanët për një herë ranë në sejdë. Dhe kjo pamje dhe ky recitim dhe këto fjalë ishin kaq të fuqishme sa që arabët që nuk ishin musliman në mënyrë të pa kontrolluar, në mënyrë të vetvetishme ju bashkuan muslimanëve në sejdë. Hazrat Mia Bashir Ahmed Sahibi thotë që kjo nuk është për të çuditur, sepse në raste të tilla njeriu bie në ndikimin e atmosferës dhe zemra e tij shkrihet, edhe ai në mënyrë të vetvetishme bën një gjë e cila mund të jetë krejt e kundërt nga besimi që ai ndjek. Kështu që ne vetë shikojmë që disa herë kur vjen në një fatkeqësi e madhe e rënd, edhe një ateist fillon të thotë o Zot. Kurejshët nuk ishin ateist, besonin në ekzistencën e Zotit, pavarësisht se bënin shirk me idhuj. Kështu që edhe sot kur bisedoni me ndonjë ateist edhe thoni që kur ju vjen një fatkeqësi e tillë, a nuk thoni, edhe ata që janë të sinqert prej tyre pohojnë që po, themi o Zot. Të njëjtën gjë bën edhe Kurejshët që nuk ishin ende musliman. Sidoqoftë, muslimanët për një herë ranë në sejdë dhe kjo ndikoi kaq shumë sa që edhe Kurejshët i ndoqën ata. Edhe ky ndikim në përgjithësi është i përkohshëm, edhe njeriu shumë shpejt kthehet në gjendjen e tij të mëparshme. Kështu që edhe mohuesit pas pak qastesh ishin të njëjtët. Pra, kjo është një ngjarje që përmendet në hadithet e sakta edhe në Buhari. Kështu që kur muhaxhirët e Abisinis morën lajmin edhe duket që Kurejshët pas kësaj ngjarje e përhapën këtë lajm, sepse ata me padurim donin t'i thirrnin muhaxhirët në Mekë dhe morën pretekst pikërisht këtë sejdën e tyre që për të treguar që ja jemi bërë muslimanë dhe Meka tashmë është në paqe. Kur ky lajm mbriti nga Meka në Abisini, natyrisht se ata u gëzuan pamas dhe nga gëzimi morën rrugën e kthimit pa menduar dhe pa hulumtuar, por kur ju afruan Mekës e kuptuan realitetin. Dhe atëherë disa prej tyre fshetas hynë në Mekë, disa prej tyre morën garanci nga ndonjë njëri i fuqishëm i Mekës, e disa të tjerë u kthyen përsëri ande nga kishin ardhur. Kështu që në qoftë se lajmi i Kurejshëve kishte një vërtetësi, mund të ishte pikërisht ky që gjendet në sejdën e surës An-Najmit. Zoti e di më mirë. Sidoqoftë, mërgjimtarët në qoftë se janë kthyer, shumica, një pjesë e madhe prej tyre përsëri u kthyen, dhe nga që Kurejshët dita ditës shtonin mizorit dhe keqbërjet e tyre ndaj muslimanëve, për këtë arsye i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam tha edhe muslimanëve të tjerë, edhe ata pastaj mërguan fshetas dhe kështu ky mërgim, ky hijret vijoi të bëhe aqsa që në Abisini mërgjimtarët ishin rreth 100 musliman, 118 prej tyre ishin gra, edhe profeti sallallahu alaihi wasallam i kishte mbetur shumë pak musliman të zgjedhur. Ky hijret quhet hijreti i dytë i drejt Abisinis në historinë e Islamit.
Edhe pra hijreti I parë ishte ai që bën ata pak veta dhe pastaj ishte ky I dyti. Më pas u bë edhe hijreti I Medinës, edhe atëherë Abu Huzaifa dhe Hazrat Salim I cili ishte sklavi I liruar I tij, të dy mërguan. Pra ai në këtë mënyrë mërgoi edhe drejt Abisinis, pastaj hijreti I tij I dytë ishte drejt Medinës dhe këta dy strehuan në shtëpinë e Hazrat Abad bin Basharit. I dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam vendosi vllazëri mes Hazrat Abu Huzaifas dhe mes Hazrat Abad bin Basharit. Hazrat Abu Huzaifa mori pjesë edhe në misionin ushtarak të Hazrat Abdullah bin Jahashit. Ky mision ushtarak I Abdullah bin Jahashit përmendet shpjegimi I tij edhe në librin Siratun Khatumin Nabiyyin nga Hazrat Mirza Bashir Ahmed Sahibi, edhe do të paraqes këtu. Njëri prej kryetarëve të Mekës, Kurz bin Jabir bin Fahri, bashkë me disa Quraysh, me shumë zgjuarsi, mbriti në Medinë dhe sulmoi befasisht kullotën e muslimanëve që gjende 3 milje larg Medinës dhe I mori I grabiti gjithë devet e muslimanëve. Kur profeti sallallahu alaihi wasallam mori vesh, ai caktoi Zaid bin Harithin kryetar të Medinës dhe vet u nis për t'i ndjekur këta dhe mbriti deri në Safwan, që është një vend afër Bedrit, mirëpo Mekasit ishin larguar. Ky mision gjithashtu njihet si beteja e parë e Bedrit. Më pas thuhet që Kurz bin Jabir, sulmi I tij nuk ishte një sulm, një plaçkitje prej beduinesh, por ishte I mirëmenduar dhe për që kishte synimin për të shkatruar muslimanët, dhe pra Qurayshët me vendosmëri donin të shqetësonin muslimanët dhe madje kishte mundësi që ai pikrisht profetin Muhammed sallallahu alaihi wasallam donte ta lëndonte, por nga që duke I gjeti muslimanët të zgjuar dhe nuk arriti t'i prekte dhe thjesht pastroi kullotën. Kështu që kjo tregon që Qurayshët gjithashtu mendonin që me këto sulme të tilla do t'i shqetësonin pa mas muslimanët. Pas këtij sulmi beft të Kurz bin Jabirit, muslimanët u friksuan jashtëzakonisht shumë, sepse ata kanë pasur më përpara kërcënimin e Qurayshëve, të cilët kishin thënë që do ta sulmonin Medinën dhe do t'i vrisnin gjithë muslimanët, dhe këto tani sulmi në mënyrë praktike do t'i shqetësonte akoma më shumë. Për shkak të këtyre rreziqeve, I dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam vendosi që të merrte informata për strategjinë e Qurayshëve. Pra të shikonte se cila është strategjia e tyre, cilat janë mendimet e tyre, dhe për këtë arsye profeti sallallahu alaihi wasallam mendonte që të dërgonte në një qet ushtarake në mënyrë që të informohe për çdo lëvizje të Qurayshëve në kohë, që të reagonte siç duhet për të mbrojtur Medinën dhe për të mbrojtur muslimanët. Kështu që për këtë arsye profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam zgjodhi 8 muhaxhir dhe me mençuri zgjodhi njerëz të tillë të cilët u përkisnin fiseve të ndryshme të Qurayshit, në mënyrë që ata të kishin akses për të marrë informata nga ato fise, dhe si kryetar zgjodhi djalin e hallës së tij, Abdullah bin Jahash. Dhe në këtë qet ishte edhe Huzaifa bin Utba. Dhe duke menduar që edhe muslimanët nuk duhet të merrnin vesh për këtë mision të fshehtë ushtarak,
profeti sallallahu alaihi wasallam nuk I tregoi as kryetarit të kësaj qeteje se për çfarë dhe ku do ta dërgonte. Dhe vetëm duke I përcjell I dorëzoi një letër të vulosur duke thënë që ju do të udhtoni në këtë drejtim edhe kur do ta keni kaluar udhëtimin e 2 ditëve, atëherë do ta hapni letrën edhe do ta lexoni edhe do ta gjeni udhëzimin. Kështu që Abdullahu bashkë me shokët e tij e zbatuan urdhrin e profetit sallallahu alaihi wasallam dhe kur kaluan 2 ditë duke udhëtuar, ata e hapën letrën dhe lexuan dhe gjetën këtë udhëzim ku profeti sallallahu alaihi wasallam u drejtohej që ata të shkonin në luginën Nakhla që gjende mes Mekës dhe Taifit dhe duke qëndruar atje të merrnin informata rreth strategjisë së Kurejshve dhe ta njoftonin profetin sallallahu alaihi wasallam në kohë. Dhe nga që ky mision ishte shumë I rrezikshëm dhe për këtë arsye profeti sallallahu alaihi wasallam gjithashtu shtoi që kushdo nga ju që dëshiron të mos marr pjesë në këtë mision, le të kthehet edhe porositi kryetarin e misionit, pra Abdullah bin Jashit, që ai të mos e pengonte një njeri të tillë. Abdullahu u lexoi porositë e profetit sallallahu alaihi wasallam gjithë pjesëmarrësve pra tetëve. Ata një zëri thanë që ne patjetër do ta zbatojmë porosinë të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam. Dhe ata u nisën drejt Nakhlas, pra luginës së Nakhlas. Gjatë rrugës Saad bin Waqasi dhe Utba bin Ghazwani humbën devën e tyre dhe ata u morën me kërkimin e deves dhe nga kjo ata u ndan nga grupi dhe që më pas nuk u bashkuan dot. Kështu që kjo qetë mbeti vetëm prej 6 vetash më në fund. Këta 6 veta vijuan misionin dhe mbëritën në luginën Nakhla dhe filluan punën e tyre, pra që të merrnin informata të strategjisë Mekasve dhe ta dërgonte profetin sallallahu alaihi wasallam njoftimin në kohë. Dhe për këtë arsye ata ruan edhe kokën e tyre që të mos zbuloheshin dhe në mënyrë që edhe banorët e Nakhlas të mendonin se këta nuk janë musliman, por janë thjesht udhëtar edhe do të shkonin për të bërë umra drejt në Mekë. Nuk ishin kaluar ende shumë ditë që ata u ndeshën me një qet tjetër të Kurejshve, pra të Mekasve, I cili po shkonte nga Taifi drejt Mekës. Kurejshet me njëherë njofën se ata ishin musliman dhe ishin Mekasit, pra por që jetonin në Medinë. Dhe kështu këto 2 qet u përballën dhe ishin gati për të ndeshur. Muslimanët u këshilluan me njëri tjetrin dhe nga që I dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam kishte dërguar ata për të marrë informacion në mënyrë të fshehtë dhe tashmë ata ishin zbuluar dhe në qoftë se ata pra këta Kurejsh do të shkonin në Mekë, do t'u zbulonin se për çfarë kishin ardhur. Dhe gjithashtu një tjetër vështirësi ishte që disa muslimanë thoshin se kishin hyrë në muajin Rajab. Muaji Rajab ishte muaji I shenjtë dhe lufta ishte ndaluar në këtë muaj. Ndërsa disa të tjerë thoshin se jo, ende nuk kemi hyrë ose e kemi kaluar muajin Rajab. Sepse sipas disa transmetimeve profeti sallallahu alaihi wasallam e kishte nisur këtë qetë në muajin Jamadiul Akhir, pra në Jamadiul Thani, dhe pas Jamadiul Thani vjen muaji Rajab, I cili është muaji I shenjtë dhe nuk lejohet lufta. Dhe pra në këtë mëdyshje edhe në këtë vështirësi që misioni I tyre do të zbulohej, ata me emrin e Zotit vendosën ta sulmonin qetën që e kishin përballë. Dhe pas këtij sulmi, njëri prej Kurejshve, pra mohuesve të Mekës, Amr bin al-Hazrami u vra, 2 të tjerë ran rob dhe I 4-ti arriti të aratise dhe ai natyrisht shkoi në Mekë dhe
u përhap lajmi që muslimanët e sulmuan Mekasit. Nga ana tjetër, pra Abdullah bin Hajash mori plaçkat edhe sa më shpejt do të mbërrinte në Medinë në mënyrë që ta njoftonte profetin sallallahu alaihi wasallam. Historianët pra orientalistët perëndimor e kritikojnë shumë këtë ngjarje dhe ndërkohë ata nuk e shikojnë që profeti sallallahu alaihi wasallam çfarë fësfilitjesh ka pasur deri më tani, saqë edhe u detyrua të mërgonte në Medinë. Pra sidoqoftë, e vërteta është që i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam kur e mori vesh, kur pra këta erdhën në Medinë dhe këta e sulmuan Mekasit, ai u zemrua ashpër dhe saqë në rrëfimet thuhet që kur kjo qetë erdhi në Medinë dhe profeti sallallahu alaihi wasallam shprehu shumë keqardhje dhe tha që unë nuk ju kam lejuar që të luftonit në muajin e haram, pra në muajin e shenjtë. Dhe më pas profeti sallallahu alaihi wasallam refuzoi të merrte edhe plaçkat që ata kishin sjell dhe tha që asgjë nuk më takon mua nga kjo. Më pas Abdullahu dhe shokët e tij u penduan dhe u shqetësuan edhe aq sa që ata menduan se do të shkatërroheshin për shkak të zemrimit të Allahut dhe të profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Edhe sahabët i qortuan shumë ata dhe thanë që ju keni bërë një gjë që nuk ju kishte dhënë porosin profetit sallallahu alaihi wasallam. Pra luftuan në muajin e shenjtë. Ndërkohë në këtë mision ata nuk ishin urdhëruar fare të ndesheshin. Në ana tjetër Mekasit përhapën lajmin që muslimanët prishën shenjtërinë e muajit të shenjtë dhe i vran Umar bin al-Hazrami. Amr bin al-Hazrami ishte njëri prej kryetarëve të Mekës dhe ishte aleat me Utba bin Rabia dhe për këtë arsye Kurejshet u zemruan shumë dhe bën të gjitha përgatitjet për ta sulmuar Medinën. Sidoqoftë, kjo ngjarje solli reagim edhe nga të muslimanëve edhe të Mekasve. Hazrat Mirza Bashir Ahmed Sahibi thotë që më në fund Allahu i Madhërisht dërgoi shpalljen e tij me këto ajete dhe u qetësua pra situata. Allahu thotë yes'alunaka 'ani ash-shahri al-harami qitalin fihi. Qul qitalun fihi kabirun wa saddun 'an sabilillahi wa kufrun bihi wal masjidil harami wa ikhraju ahlihi minhu akbaru 'inda Allahi wal fitnatu akbaru min al-qatl wa la yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum 'an dinikum in istata'u. Kjo ajet është në surën al-Baqara, ajeti 218. Përkthimi është: të pyesin ty për muajin e shenjtë, pra për luftën gjatë tij. Thuaju, lufta në të është mëkat i madh. Dhe pengimi nga rruga e Allahut, mohimi i tij, pengimi nga xhamia e shenjtë dhe dëbimi i banorëve të saj nga ajo është mëkat akoma më i madh tek Allahu. Persekutimi është më i keq se vrasja. Ata nuk do të pushojnë të luftojnë me ju derisa t'ju kthejnë nga besimi juaj nëse munden. Pra ishin këto fjalët e Allahut që u zbritën pas kësaj ngjarje. Pra Allahu tha: o musliman, mohuesit janë të tillë që ata janë armiqësuar me ju aq sa që nuk do të heqin dorë nga lufta derisa t'ju kthejnë në besimin e tyre në qoftë se do të munden. Kështu që historia është dëshmitare që krerët e Mekës për ta kundërshtuar Islamin dhe për ta sulmuar atë as pak nuk morën në konsiderat shenjtërinë e
muajve të shenjtë. Pra ishin muaj të shenjtë dhe gjatë atyre muajve ata vazhduan strategjinë e tyre, ngërmimin, nxehtësitjen e tyre ndaj kundër muslimanëve. Dhe gjatë këtyre muajve pikërisht kur vinin shumë tregtar dhe peligrinazh, ata bënin më shumë përpjekje për t'i nxitur ata kundër muslimanëve, madje bënin patrulsi kaq të madhe sa që i ndronin muajt, edhe kjo traditë quhet nësi. Gjithashtu me muslimanët këtë sjellje ata e kanë pasur deri në çlirimin e Mekës. Madje Hazrat Mirza Bashir sahibi thotë që ata kaluan çdo kufi, sepse edhe në kohën e traktatit të Hudejbiyes, pavarësisht se kishin bërë marrëveshje të fuqishme në tokën e shenjtë, ata sulmuan njërin prej aleatëve të muslimanëve, dhe kur muslimanët dolën për të mbrojtur ata, ata edhe kundër muslimanëve ngritën shpatën në tokën e shenjtë. Kështu që kjo që tha Allahu i Madhërisëm për t'u përgjigjur atyre, jo vetëm që muslimanët u qetësuan, por edhe Kurejshët u qetësuan dhe më pas ata dërguan njerëz të tyre për t'i marrë ata dy që kishin rënë rob gjatë kësaj ndeshje që sapo e përmendëm. Por nga që deri më tani nuk kishin mbërritur Saad bin Abi Waqasi dhe Utba, të cilëve u kishte humbur deveja, dhe i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam duante se në qoftë se ata do të binin në duar të Kurejshve, Kurejshet nuk do t'i linin të gjallë. Prandaj profeti sallallahu alaihi wasallam tha që pra refuzoi t'u jepte këta dy derisa dy njerëzit, dy muslimanët të mos ktheheshin në Medinë. Pra tha që derisa njerëzit e mi do të kthehen shëndoshë mirë në Medinë, nuk do t'ju jap njerëzit tuaj. Kështu që ata erdhën dhe profeti sallallahu alaihi wasallam dy këtyre, domethënë, u adorzoi. Por njëri prej këtyre, gjatë qëndrimit në Medinë, e pa të dërguarin Allahu sallallahu alaihi wasallam, moralet e tij, atmosferën e muslimanëve, ai refuzoi të kthehej në Mekë dhe u bë musliman, dhe ai qëndroi në Medinë dhe më në fund në ngjarjen e pusit të Meunës ai ra dëshmor, edhe ky ishte Hakam bin Qisan. Pra nëse këta do të konvertoheshin në musliman me dhunë, si mund të ishte ky rezultat? Abu Huzaifa në lidhje me të thuhet që gjatë ditës së betejës së Bedrit ai u bë gati për të përballur me babain e tij. Por pra sepse babai i tij nuk ishte musliman dhe ishte një ndër krerët e Mekës, por i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam e ndaloi dhe tha që jo, dikush tjetër le të luftojë me babain tën. Kështu që në këtë betejë i u vra babai, xhexhai, vllai dhe nipi, por Abu Hudhaifa tregoi durim të pakundëshoq dhe duke qenë krejtësisht i kënaqur me pëlqimin e Zotit, falenderoi për ndihmën e Allahut që Allahu i dha të dërguarit të tij në formën e fitores së Bedrit. Ka edhe një rrëfim tjetër në lidhje me këtë ngjarje që transmeton Ibn Abasi, që ditën e Bedrit i dërguari Allahu ditën e betejës së Bedrit, i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam tha që ai që do të ndeshet me Abbasin le të mos e vras, sepse ai ka dal nga Meka i detyruar dhe ta robrojë dhe të më sjell mua. Abu Huzaifa ishte me disa shokët e tij kur e dëgjoi këtë porosi të profetit sallallahu alaihi wasallam. Në mënyrë pa kontrolluar tha që ne të vrasim etrit tan, vëllezërit tan e të afërmit tan dhe ta lëm Abbasin, për Zotin nuk do të jetë kështu. Unë vetë do ta sulmoj Abbasin me shpatën time. Kur i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam e mori vesh këtë që kështu tha Abu Huzaifa, atëherë i tha Hazrat Omerit duke thënë: "O baba i Hafsës, qëlloje xhexhain e të dërguarit të Allahut në fytyrë me shpatën tënde." Hazrat Omeri thotë që ishte hera e parë që profeti sallallahu alaihi wasallam
mu drejtua me këtë titull që Ebu Hafiz dhe më tha, i thash, o i dërguari i Allahut, me lejoni që unë të vras këtë hipokrit, pra e kishte fjalën për Abu Huzaifan. Hazrat Huzaifa se pari i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam, se jo, nuk do të bësh kështu. Pastaj Hazrat Huzaifa, Abu Huzaifa vetë thotë që unë kjo që më shpëtoi nga goja kjo fjalë, kaq shumë u pendova, e kuptova se kam thënë diçka të rëndë dhe unë gjithnjë kam qenë i friksuar që do të më ndëshkonte Zoti i Madh për shkak të kësaj fjale të rëndë dhe mendoja se do isha i sigurt nga ndëshkimi i Zotit vetëm nëse do të bija dëshmor duke mbështetur Islamin në ndonjë betejë. Kështu që transmetuesi thotë që ai me të vërtetë ra dëshmor në betejën Yamama. Pra ajo fjalë që i kishte shpëtuar nga goja, nga nxitimi, e friksoi kaq shumë sa që gjatë gjithë jetës ai e priste që të binte dëshmor. Hazrat Aisha radhiyallahu anha tregon që i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam ditën e betejës së Bedrit, kur krerët e Mekës u vran, do t'i hidhte në një grop të gjithëta dhe më përpara ju drejtua dhe tha që banor të gropës, a keni gjetur të vërtet premtimin që kishte bërë Zota tuaj? Dhe më pas tha, po për Zotin, unë e kam gjetur të vërtet premtimin që më kishte bërë Zoti im. Pra, ai premtimi ishte që Zoti do t'i ndëshkonte ata. Pra, i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam bëri këtë bisedë në mënyrë simbolike me këta. Dhe atëherë disa sahabë i thanë të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam, dhe tha, o i dërguari i Allahut, këta janë të vdekur dhe ju po u drejtoheni këtyre që kanë vdekur? I dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam tha që këta patjetër e kanë kuptuar që premtimi që kishte bërë Zoti juaj me ju ishte i vërtetë. Atëherë Hazrat Abu Huzaifa, profeti sallallahu alaihi wasallam vuri re që kishte disa pakënaqësi në fytyrë. I dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam tha, o Abu Huzaifa, pasha Zotin, duket që ti je i pakënaqur nga vdekja e babait tënd. Abu Huzaifa tha, o i dërguari i Allahut, për Allahun, unë e dua më shumë dhe nuk dyshoj as pak në vendimin e Allahut dhe të dërguarit të tij, por babai im ka qenë i duruar, i sinqert dhe i mençur. Çfarë do besimi të kishte ai ishte sinqert në besimin e tij dhe unë doja që ai të pranonte Islamin përpara se të vdiste, por kur pash që kjo ishte e pamundur dhe fundi i tij është ky që është, kjo më brengosi shumë. I dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam bëri dua për Abu Huzaifa. Hazrat Abu Huzaifa mori pjesë në të gjitha betejat bashkë me profetin Muhammed sallallahu alaihi wasallam dhe në gjatë kohës së kalifatit të Hazrat Abu Bekrit ai ra dëshmor në betejën Yamama në moshën 53 apo 54 vjeçare. Tani do të përmend një shërbyes të hershëm të xhamatit, i cili ndroi jetë ditët e fundit, të nderuarin profesor Saud Ahmed Khan Sahib Dehelvi. Ai ndroi jetë më 21 janar. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ne jemi te Allahu, tek ai do të kthehemi. Babai i tij Hazrat Muhammad Hasan Ihsan Dehelvi ishte sahabi i Mesihut premtuar alayhi salatu wassalam. Gjithashtu gjyshi i tij Hazrat Mahmud Hasan Khan Sahib, që ishte mësues në Patiala, gjithashtu ishte sahabi i Mesihut të premtuar alayhi salatu wassalam. Atë, pra gjyshin e tij Hazrat Mesihu premtuar alayhi salatu wassalam rreshtoi mes 313 sahabëve të tij në numrin 301, duke përmendur Molvi Muhammad Khan Sahib, mësues nga Patiala. Hazrat Mesihu premtuar alayhi salatu wassalam gjithashtu në librin e tij Siraji Munir, duke përmendur kontributet e antarëve të xhamatit për
kuzhinën e xhamatit, përmendi edhe emrin e tij duke thënë Maulvi Muhammad Hasan Khan Sahab nga Patiala. Profesor Saud Ahmed Khan Sahibi, pra babai i tij ishte 10 vjeç kur ishte në Kadian dhe me sytë e tij dëshmoi ngjarjen e hutbes shpallur të Hazrat Mesih Premtullah sallallahu alaihi wasallam. Profesor Saud Khan Sahibi i ndjeri pra bëri dedikimin në vitin 1945. Ai bëri bachelor nga Aligarh në gjuhën fars perse. Pra Hazrat Kalifi i dytë në një hutbe të tij në vitin 1955 tha që unë mendoj që Master Muhammad Hasan Ehsan Sahibi dha një model që është për të lavdruar. Ai ishte një mësues i thjesht, ishte njëri i varfër, duke mezi arrinte bukën e gojës, por prapë se prapë 7 djemë të tij i arsimoi dhe 4 prej tyre ja dha xhamatit, edhe të 4-tët po shërbejnë xhamatit në atë mënyrë që është i denjë për t'u dedikuar. Po të mos ishin këta të dedikuar, 7-tët, pra të 7-tët do ta ndriçonin emrin e babait të tij dhe ata do të thoshin se babai ynë ka qenë kaq i mirë ndaj nesh. Por kur kjo hutbja ime do të botohet, miliona ahmedian në të ardhmen do ta përmendin emrin e Muhammad Hasan Sahibi duke thënë se çfarë ahmediani ka qenë ai, që prej 7 djemve në radh parë të 7-tët i arsimoi edhe 4 prej tyre ja dedikoi xhamatit. Edhe 4-tët ja dolën njetit të babait të tij duke qenë dedikues të shkëlqyer. Në qershor të vitit 1946 deri në 1949, tetor të atij viti, ai ishte mësues në Talimul Islam High School. Ai gjithashtu ishte profesor në Xhamia Ahmedia për gjuhën angleze. Hazrat Kalifi i dytë atë dërgoi në vitin 1950 në Afrikën Perëndimore në Gan. Dhe ai aty do të bëhe zëvendës drejtori i parë i shkollës së xhamatit. Më 30 prill vitin 1950 ai u nis nga Karachi dhe mbriti në Kumasi më 30 qershor të atij viti. Pra 2 muaj i u deshën të udhëtonte. Ky udhëtim ka qenë jashtëzakonisht i vështirë për të. Përse u vonua kaq shumë në lidhje me këtë, Irfan Khan Sahibi shkruan që ky ishte shërbimi i tij i parë që ai të largohe nga Rebbadet për të shkuar në Gan. Dhe në atë kohë ai duhet të ndronte disa anije, pra ishte udhëtimi me anije, jo me avion. Kështu që se pari mori një bilet nga Karachi në Udn me 160 rupi, një bilet që nuk përfshinte ushqimin. Më pas nga atje do të udhëtonte me një anije tjetër dhe mbëriti në Nigeria, dhe aty ai do të udhëtonte edhe në një shtet tjetër, edhe për atë ju desh të shiste sandukun edhe plaçkat e tij të tjera për të blerë biletën tjetër që ishte me 55 pound. Dhe më në fund mbriti në shtëpinë e xhamatit në Nigeria, pra dhe aty ata i siguruan biletën për të shkuar me avion deri në Gan. Misionarët e parë që ishin nisur nga Pakistani për këto vende, emri i tij është në krye. Hazrat Kalifi i dytë radhiyallahu anhu porositi që në vitin 1958 ai të kthehej në Pakistan dhe të bënte master, studimet për master në histori. Gjatë kësaj periudhe Muhammad Hasan Ehsan Sahibi ndroi jetë në vitin 1955. Në 61-shin ai përsëri u caktua për në Gan dhe nga ai vit deri në vitin 1968 ai shërbeu në këtë vend afrikan.
Hazrat Kalifi I tretë, rahimahullahu alej, gjatë udhëtimit të tij në Evropë, me lejen e tij ai pra jepte vaz në Masjid Mubarak, pra në Xhamin Mubarak, dhe ishte një kuvend që zhvillohe ditë për ditë dhe ishte mjaft I informues dhe ai ishte njëri prej folësve të xhamatit. Pra disa dietar do të flisnin kur Hazrat Kalifi I tretë nuk ishte atje. Ai pati mundësi të ligjëronte edhe në gjelse salanat e xhamatit dhe madje deri në gjelsen e fundit që u zhvillua në Rabwa, ai ka pasur fjalimin e tij. Edhe shërbeu në detyrat që ishin përcaktuar nga Kalifi I kohës. Ndër studentët e tij ishin edhe Mukarram Abdul Wahab Adam Sahibi dhe gjithashtu është edhe Ardu Sahibi që jeton këtu në Angli. Në 68-ën, pas 68-ës, pra pasi erdhi në Pakistan, profesor Saud Ahmad Khan Sahibi u caktua si mësues në Talimul Islam College dhe në kohën e Hazrat Kalifit të katërt, ai u caktua për një vit edhe si pedagog në Xhamia Ahmadiyya, por njëkohësisht shërbente edhe si mësues në Talimul Islam College. Kështu që më 2 mars të vitit 1987 ai mori detyrën e pedagogut në Xhamia Ahmadiyya. Profesor Saud Khan Sahibi në lidhje me të vëllai I tij Masud Khan Sahibi shkruan që ishte edhe kryeredaktori I Al-Fazalit që ditët e fundit ndroi jetë. Ai shpesh thoshte që vëllai ynë është një bibliotekë lëvizse, një njeri me dije të jashtëzakonshme. Ebia Rashida Sahiba shkruan që babai im ishte shumë I duruar, shumë I përulur, por dietar I madh, I përpikt në namazet e tahajjudit dhe mikpritës dhe jashtëzakonisht I përulur. Këto të gjitha vetit janë të vërteta, Huzuri thot vet. Nipi I tij Nafiz Ahmed Atiq, I cili është edhe misionari I xhamatit, thot që unë kam gjetur xhaxhain tim jashtëzakonisht të përulur, të mbështetur vetëm tek Allahu I Madhrishëm, I thjesht dhe dietar të madh. Ai e kishte shumë sedër ndaj dedikimit në rrugën e Allahut. Një herë ai më tha mua që gjithmonë duhet të kesh parasysh veshjen edhe jetën e thjesht duke qenë si dedikues I xhamatit. Mos u ndiko asnjëherë nga moda apo nga mania për të jetuar në lehtësi. Saud Khan Sahibi një ndër nxënësit e tij ishte Ilyas Sahibi, që është nga Ghana. Ai thotë që nga 50 deri 55, pra nga viti 1950 deri 55, ai ishte në Kumasi dhe un kam pasur fatin që të mësoja anglisht prej tij dhe kam gjetur një ndër dietarët më të mëdhenj të gjuhës angleze që un kam jetuar, un kam pasur mundësi të takoja. Dhe sidomos në gramatik dhe në sintaks dhe në përzgjedhjen e fjalëve. Mubashir Ayaz Sahibi, I cili është drejtori I Xhamia Ahmadiyya, thot që profesor Saud Khan Sahibi ishte një njeri shumë I përulur, por dietar I madh dhe në kohën kur ai ishte pedagog në Xhamia Ahmadiyya, thot ai, edhe unë isha student dhe ai ishte shumë I përpikt edhe në mësimet dhe ndoshte shpesh që ne djem të rinj që ishim përpiqeshim ta bindim që sot të mos bënim mësim dhe të bënim biseda të ndryshme. Mirë po ai jo se në zemërohe, por me shumë marifet na binte që ne më mirë ta vijojmë mësimin. Dhe unë e pash që ai kishte shumë respekt ndaj studentëve të dedikuar të xhamatit dhe
edhe kur I duhet të qortonte dikë, nuk e qortonte hapur, që studenti të kishte parasysh se çfarë pozite ka ai. Gjatë kohës kur MTA-ja kishte filluar, Saud Khan Sahibi ishte njëri prej moderatorëve për të udhëhequr programin e emisionet rreth jetës së Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Përpiqe dhe mundohe shumë për të gjetur referencat, edhe vetë shkruante me dorën e tij pyetje dhe na caktonte neve. Dhe gjatë bisedës e sipër kur ne nuk binim dakord për ndonjë çështje, ai tregohej jashtëzakonisht I përulur, edhe pse ishte I moshuar, dhe me një buzëqeshje të lehtë arrinte ta zgjidhte gjithë situatën. Profesor Saud Khan Sahibi pas I ndroi jetë, komshiu I tij që është Fazl Ilahi Malik Sahibi tregoi për shtypjet e tij duke qarë me dënesa dhe tha që pakush e ka pasur një komshi të tillë, një fqinjë të tillë siç e kam pasur unë. I tha që ishte shumë I përulur, por ama dietar I madh. Ai la pas një vajzë dhe 2 djem. Njëri prej djemve, Saad Saud Sahibi, është një president I një xhamati këtu në Angli. Allahu ja ngrit nivelet në xhenet të ndjerit dhe Zuri thotë që është shumë e vërtet kjo që kanë shkruar të tjerët për të. Vetit e tij në fakt ishin akoma më të larta se sa që u përmenda këtu. Kishte dashuri dhe bindje të papërshkrueshme ndaj kalifatit dhe Allahu I bëft edhe fëmijët e tij që ata të jenë të lidhur me xhamatin dhe kalifatin dhe të ndjerit janë ngrit nivelet në xhenet pas namazit të udhëheq xhenazën ghaib të tij. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر